Hi, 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 hi. Hi, Shqipe, mirë se erdhët. Po lujna pak DLS. E kum gjetë screen recordin ato që vetëm e kum vetë ChatGPT-n e ka bërë joni një video, po s'ka myt me qitë. E, unë e këtu pe tregoj që ato që ka dosht me thonë Rejoni, që vetë që ChatGPT-n për qëta. Edhe po vazhdoj me njëherë me video, s'po unë biku hiq. Unë e kam Allianz Arena Futbol Klubin, finale jena kundër Genoës, po normal, unë e muj Genoa, se unë e kam ligë më duket, nëse s'ka bëj, jo, se kam Genoa, po e kam Pisa, po gjithë fitoj, si kam do litor fantastik. Pja u tregoj që tash, qërni, Navarro Sirius, që ta do e di që së njeni, Moreno nashta na i kush, to Alvarezin, po besoj, Esteven dedikon, po Xavi Simonsin, Thomas Partey, lun për Arsenalin, Simons lun për Tottenhamin, Gallagher lun për Atletico Madridin, Due lun për Parisin, Morenon nuk pe një, ose Steven, Alvarezi pak e di, po se di ku lun, Joao Cancelo po dihet në Barcelona, Alisson në Liverpool, klubi jam i preferum, Sommer lun të banka rezerv, Sommeri është portieri zvicran, cilin është i fort, din me menaxhu gollat. Kur ka lujt Barcelona me Interin nuk ka në film, e kështu. Garnacho po dihet. E vazhdojna me ndeshjen, s'po u bëm kosëm, nalet screen recordi. E, po vazhdoj, hajde me një herë seriose, me një goditje. Gol! Kai Sirihuis në finale të Silver Cupit. Shqipe, ka një herë në e bëj zonën si kër tyne komentatorëve si Aladini që komenton drejt ndeshjet shumë të forta që janë ato, për shembull Real Madridi me Barcelona, me Tosana do vene. E Shqipe me rajonin që shtë, ai tha pe bëj do buk me hongër, u shkuva unë atje, s'të shoh që me bu, thësha, Nuna për screen record nuk kujtu, tu e vetë GPT në veça e veça, nuk isha i kejt tjetër kënd, thësha për një password me ndryshu, si s'po ma lejon, thike për screen record nuk duhim password, më thash, "What?" U çudita, qysh. Ja, ja, faul edhe të verdh, ju të verdh për të kuq. Shumë refera të sudit do. El disparo de Simon. Casi lo estaba celebrando. ¡Qué mala suerte! Le, Çali, jo, çako. piti në spanaqa. Se gojë që të. Oh, tarjeta amarilla. Tendrá que tener cuidado ahora. Si të ti e kita. Karton i verdh. Ganó la pelota. Es este el momento. Qipe kesh pak në zonë. Po ca. Están conduciendo el balón hacia adelante. A, bre, Gallagher. Mi shtini dhe thash janë. Ja, bre. Shqipe, Gallagher është ekstrem e fort. Jam kom për pak të Una fuerte barrida. e kum bë një video. Oportunidad. Qëto, a më pazu, se s'do shka me alëshu voj, Esa definición se va voice-in, desviada. edhe e buna, kur e postova 31 sekonda. Thash, qau, Oh, bien bu? interceptado. E, u isha habit e kisha ndo videon për gjys. Sekunda dhe bash për gjysë po ja kisha ik një 9 minuta të mirë. E u burra nervoz. Están ganando, pero por Shqipe, tregoni në komente se cili lojtar menoni është ma i forti për momentin në botë. Në për vete kom menimin qitash për qitash. Cristiano Ronaldo se Messi ju ka kry sezona, u kry ajo e tyne, u kry ajo, u kry. Tu, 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 na, na, po. Shqipe, qa të më shku nerva që ke? Podrán mantener el resultado. Shqipe, më shkoj pak nerva. 1 Më a 0 falë. en el descanso. Nesër, Shqipe, nëse moj, ko me hi live, a më ju në ftyrë, me qitë live ftyrën. Ahí está Vitinha. Ko me hi live me screen record nashta pak. Një u tregu do brainrota që i nga në admin abuse, po nashta së më lu. Shqipe, nëse mëni, më tregu. Qysh Alberto Moreno. moj me hi live në screen record. Va Simons. Si gjashbitin për vesh, aty kejt diçka tjetër më tregojke. Qysh me Bien leído. këto. Screen recordin më thejke. Es eso. E, lojtori jam i preferuma. Aquí hay una oportunidad de convertir la defensa en ataque. No se lo están dejando Chica. fácil al rival y van a por Real más. për momentin. Bien por el portero. Necesitaba estar alerta. Po si u shkon në shpe, s'kena mujt me hi. Han vuelto a recuperar el balón. Se njerë e patëm na fjallën për fi. Se dirige hacia adelante. Shqipe, apet, nuk muj me bu video shpesh. Pelota para Nuk kam me Partey. pos video shpesh. Buen dominio del balón. Harroni Lo detiene. në shpesh video. Ka mundësi një ditë po, një ditë jo, Bueno, no dy queda ditë mucho jo, tiempo, dy pero ditë, gol del një equipo ditë perdedor po, një ditë podría llevar este partido a la prórroga. Ka mundësi 4 ditë jo. Shqipe, mos e marrë në për najsan, po nuk muj me konë çdo ditë Uy, aktiv. se la ha quitado. Më falni, ju Está kërkoj mostrando una folje, actuación nena de knena, po jugador del partido. me kon aktiv. Él tiene la pelota y está picando a toda velocidad. Çdo ditë. Me mujt me kohë shqipe, se për Le shembull pegó unë këtë demasiado rritma, alto. El portero puede suspirar de alivio. po ku me qitë fytyrën. El entrenador va a realizar dos Nëse i bëni 1000 subscribe, Lo ha leído absolutamente a la perfección. ko me bo real life. A më kështu real El life. ladrón roba la Për i pelota. me, po që është di, unë me konë real. Oh my God! Bro! Shqipe, El árbitro e fitova finalen Los jugadores levantan Silver Kupit. Nëse që ka pëlqy kjo finale, më kom për perde. Shikojmë lojtarët e mi, fitova këto i pas ku morë një farë dinare. 12 diamante, 33 pore, të më thonë shqipe, pëse që ka qenë kjo për sot. Like, comment, subscribe dhe bye bye.